Në një intervjist për gazetën italiane, la gazeta del Mezzogiorno, koloneli Maurizio Muscara dhe se pulja është e drogës për Shqiprin. Komandanti repartit operativ, aerodetar të Guardia di Finanza, shtoj se është e pamundur të logaritet numri nga kesave të drogës që transportohen në Italiq dhe muaj. Si pas droga kërësisht e lojt Marijuan transportohet në orët e vona me motoskafe dhe gomone. Destinacioni i drogës janë qytetet si Toskana, Veneto, Emilia Romagna apo Lombardia. Muskara përfundoj fjallën e ti duka thënë se ardhmja dhe shkatrimi substancave narkotike janë vazhdimisht të monitoruara nga forcat e rendit dhe guardet i financa, të cilat hetojnë biudhëtimet e shpeshta të narkotrafikut në linjën Shqipri-Pulja.